semana, sot do të zyrtarizoj domethënë propozimin që ka bërë Dega Shkodrës për kandidat për zgjedhjen e 5 prillit, cili do të jenë kandidat Partisë Republikane dhe padyshim edhe kandidat opozitës. Për mua është shumë e rëndësishme që të bashkojnë votat. Dhe votat nuk i bashkojnë vetëm Fatmir Mediu, por i bashkojnë njerëzit që punojnë, edhe Republikan, edhe Demokrat, edhe të partive tjera. Prandaj një listë sa më integruar që krijon sinergji dhe marrëdhënie të drejta është lista më përfaqësuese. Dhe ajo që kam shtuar më tej është padyshim duke vlerësuar peshën elektorale çdo subjekti. Meqense Partia Republikane me Partinë Demokratike ka një marrëdhënie shumë specifike 30 vjeçare dhe ideja është jo të ndajmë parcela, po të fitojmë së bashku në interes Shqipërisë, të bashkojmë shqiptarët kur të bashkojmë veten. Ne jemi të gatshëm që në atë hapësirë ku kandidon Partia Republikane të gjykojmë së bashku kush është kandidati më i mirë. Për të mos i prerë rrugën asnjë demokrati i cili ka potencialin për të konkurruar e për të fituar, po ashtu edhe për të mos i prerë rrugën asnjë republikani kontributor për të fituar opozita në zgjedhjet e ardhshme. Ne po presim një përgjigje nga Partia Demokratike, interesi është bashkimi i opozitës. Edi Rama e bëri kodin dhe ndryshimet kushtetuese që opozita të jetë e përçarë. Dhe duhet patjetër që këtë bashkim të mos e bëjmë si një raport pazaresh. Unë e kam thënë si Fatmir Mediu, unë jam i disponuar të shkoj kudo në gjithë qargjet e Shqipërisë kushtoj një vot për opozitën, ku jam i blefshëm, nuk kam asnjë lloj preference personale, por duke respektuar raport dhe peshën politike dhe një marrëdhënie më të qëndrueshme për kandidatët, unë mendoj që ne bëjmë atë që është më mirë. Unë kam 30 vjet, marrëdhëniet elektorale kështu janë ndërtuar, nëse kanë dalë don teori të reja, do të desha t'i dëgjoj me vëmendje dhe shikoj ku e kam gabim. Nëse përfaqësuesit e Partisë Demokratike në këtë qasje të Partisë Republikane shikojnë që ka diçka që nuk është reale dhe e vlefshme, absolutisht me kolegët e mi jam i prirur ta konsideroj për të bërë më të mirë. Ne vazhdojmë negocimet padyshim, do të thonë unë mendoj që kur jeni politike edhe një raport me publikun, nuk ke vetëm një raport me kolegët e opozitës, sepse nuk mendoj që kemi të bëjmë këtu me një interes apo pazar të Partisë Republikane, por kemi bëjmë me interes të shtuar qytetarëve se çfarë pritet nga opozita dhe sa më transparente të jetë kjo marrëdhënie, aq më mirë është edhe për Bashën, edhe për Mediun, edhe për Partinë Demokratike, edhe për Partinë Republikane dhe për gjithë pjesëtarët e tjerë të koalicionit.